Erdi për të blerë gjësinde, por mbeti duar bosh. Idris Qaili t'i andërprej ndimën sociale që e merte, pas ideali t'i ju punsua. E me automatizm nga qendra sociale, i a ka ndërprej ndimën prej 10.000 denarëve. Vua nga diabeti dhe mezi të hollat t'i dalin për t'i blerë gjësindet kryesore. Unë e s'marë heqë dhe jam me smunje kronike, kom pa një ndimë sociale, edhe ato ma ndalën pëse hini gjallin punë. Po, ka në fundi 10.000 dinar i ku marë. Po. A kene mujtë mi blese i në të mëtë? A ja, ma ta, asë nëherë, kur. Vesh që i lasë që marë 1.700 dinar. Ta shë vatë, ja unë darë. Ma, pse ka hinë gjallë në punë, nuk ta kanë ma. A i thotë që tash do të ketë edhe më vështirë, pase produktet ushqimore do të shtrejtohen edhe më shumë, dërsa të ardhurat janë të njëjta. Na e blinë gjonat matë lira, që të makaronat, kumpirë, së gjojë, shëqirin, kafe dhe nëse, mish të grejnë për dhe një peja, se kina adet një e shqiptarë, që a jërë, mish pulli, më ardhë një misafirë, a që razhjojë edhe ma shtrejta simi atajtë. Në disa markete që vizitoj Klan Macedoni, çmimet e disa produkteve basë mbeten të njëjtë, dërsa pritet që qytetarët të përballen me rritjen e çmimeve në disa produkte ushqimore. Dyshe qeveria ka paralajmëruar masa të reja antikriz që pritet të jenë aktive nga fillimi i nëntorit.